Hajru Pepa, këngëtare i shumë i dashur i muzikës popullore qytetare shkodrane, por jo vetëm. Në moshë fëminore, në klasën e parë, Hajruja ka filluar të këndojë dhe kujton se kënga e parë që ka kënduar në këtë moshë titullohet Në një portokalle, një këngë vlonjate e cila thot Hajruja më pëlqente shumë. Më vonë, që në moshën 15 vjeçare për vite me radhë, nuk ju nda këngës duke kënduar në skenë dhe në gëzime të ndryshme familjare. Në skenë, thot Hajruja, ka kënduar për herë të parë në vitin 1979, kënga e parë që kam kënduar titullohet Sa e bukurie natyrë, të cilin e kishte kënduar më parë artisti emerituar Shyshyri Elushi. Këtë këngë kam kënduar në Tropoj, ku drejtues muziki ishte kompozitori i famshëm Kol Susaj. Duke vazhduar më pas perfeksionimin e kësaj rruge nën kujdesin e kompozitorit të mirë njohur Xhavit Ujkani në hidrocentralin e Komanit, ku për vite me radhë organizoheshin anketa muzikore, në të cilat kam marrë pjesë rregullisht duke u vlerësuar edhe me shmime të para dhe të dyta. Në karrierën time, mbi 30 vjeçare, jam aktivizuar në ndërmarrjen e SMT-s me klubin e Rinis Heroj të Vigut, si dhe me shondrën kulturore Pjetër Gaci në të gjitha festivalet që organizoheshin pas viteve 91. Gjithashtu shprehet ai, jam aktivizuar rregullisht edhe me estradën profesioniste të qytetit të Shkodrës, duke u përfaqësuar deri në aktivitetet me televizionin shqiptar. Jam pjesëmarrës në shumë aktivitete kombëtare ku jemi vlerësuar edhe me shmime të para dhe të dyta, duke mos harruar aktivitetin e tij edhe si aktor tashmë pranë trupës së teatrit Migjeni. Në vitin 2003 kam organizuar recitalin tim të parë, por dua të theksoj se në këtë recital isha shumë i lumtur, pasi përveç spektatorëve të shumt, ishte duke më ndjekur edhe nëna ime e dashur dhe e shtrejt, ndërsa në recitalin e dytë më mungonte shumë gjysma e shpirtit tim, nëna ime, ajo që më rriti dhe më edukoi, duke u bërë kështu frymëzuese që unë të ndiqja me pasion e dashuri rrugën e bukur të artit dhe të këngës. Pasi edhe ajo në kohën e saj ka kënduar. Në nëntor të vitit 2013, Hajru Pepa merr pjesë në Musical Fest 2013 me këngën Atë sekret që ka dashnia. Me datë 18 korrik 2017, Hajru Pepa i publikon videoklipin Ditë e re në fakë e re. Hajru Pepa, një këngëtar shumë i dashur për gjithë publikun shkodran, por jo vetëm. Pjesëmarrja e tij në gëzimet familjare dhe të kënduarit live e ka bërë atë një këngëtar më të formuar artistikisht edhe më të dashur duke parë vlerat e tij artistike. Një bashkëpunim të suksesshëm ka edhe me mikun e tij, kompozitorin Luan Dagestani, me të cilin ka realizuar disa këngë shumë të bukura. Gjithashtu këtë kompozitor e ka edhe si mbështetës në karrierën e tij artistike. Drejtuesi i orkestrës, mjeshtri Luan Dagestani, ka 15 vite që punon me Hajrun. Duke njohur karakterin e vokalit të tij, është përpjekur të gjejë këngë sa më të përshtatura për zërin e tij. Vazhdimisht ka bërë kujdes që të ketë sa më shumë ngjyra shkodrane, duke u nisur shumë nga repertori i punuar deri te këngët e reja. Hajru Pepa, në të gjitha daljet e tij skenike, por jo vetëm, në këndimet e tij live apo jo, ai gjithmonë ka një karakteristikë ndryshe nga të tjerët. Buzëqeshjen e tij, të cilën ngjit menjëherë me publikun, e bën atë më të dashur, më të afrueshëm dhe pa diskutim, këngët e përzgjedhura, repertori janë ata që e kanë vlerësuar dhe e kanë ngritur në këtë pjedestal që është sot dhe do të vazhdoj me krenari të mbaj një etiketë të tillë, i dashur për të gjithë popullin shkodran, por jo vetëm. Po dëgjoni kënga juaj në Radio Shkodra.